kjo Akem është mjaft i rrezikshëm, kryzi e kthehet prapa, mundësi tjetër për Letonin, 0-1. Luta 19. Gol mjaft i bukur nga numri 21, Gleps Klyushkins. Halimi, Bernard Berisha, vjen i lart, Arkimi, Ramani në pozicion, gol ditja, 1-1! Por sërish të atë lartë Amir Ramani, fluturon për kundërshtarët, shumë shpejt ka parazimi, dhe festa e shtabi teknik. I ka njeks, situatë e rizikshme mund tjetë kjo, topi në qendër. Konsolidohet të mbrojtja jo, pasi për Shabala, shkoni krejtësisht i vetmuar, tani u i ka një arrin të reagoj disi, është në vështërsi, topi umbur, goditja 1-2. Çfarë po ndonë me mbrojtjen tonë, është e pabesueshme. Ka shënuar Ikau Njeks. Urici kornerit është Avesan Alimi atje. Jo Malon Berisha. Arkimi është mjaft i mirë, ka ndalë por tjetër gabuar. Vedat Murici. 2-2. Goli i parë me fanellën e Kosovës. Fantastik është arkimi nga Avesan Alimi. Festojnë dardanët, festojnë shqiptarët, 2-2. Situatë rrezikshme, vjen kjo goditje, 2-3. Minuta 59 e pabesueshme, çfarë goli i bukur nga Letonia. Jeni topi lart, hapësira në ujë, goditja me kokë tani, intervenon portieri dhe 3-3. Çfarë fati për Elbasan Rasharin! Parazohet gjithë shka në Ademi Ashari, 3-3. Goli dytë për Rasharin. Një pasim i gjatë, atë dhe Nuiu e pranon një atë mirë Nuiu. Lëvizje, Nuiu! Shtuva! Alimi pastaj, 4-3! Po, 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 po! Besar Alimi! 4-3, çfarë përpysje, shporten Ademi Ashari në e përsi Kosovës!